pronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. Je përjashtuar nga seanca, zoti Barti. 79 vota pro, 2 abstenim, 3 kundër. Prekvendimi miratohet. Prekvendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë nr. 267 datë 30/7/2024 për shkarkim ministri. Zoti Ervin Mete, ministri i Financave, shkarkohet nga kjo detyrë. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 78 pro, 2 abstenim, 5 kundër, prekvendimi miratohet. Prekvendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë datë 30/7/2024, numër 268 për shkarkim ministri. Zoti Niko Peleshi, ministri i Mbrojtjes, shkarkohet nga kjo detyrë. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 78 pro, 2 abstenim, asnjë kundër, prekvendimi miratohet. Prekvendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë nr. 269 datë 30/7/2024 për shkarkim ministri. Zoti Tavlan Balla, ministri i Brendshëm, shkarkohet nga kjo detyrë. Procedura e votimit, një votim elektronik. Votimi është i hapur. Mbyllet votimi. 84 pro, 2 kundër, asnjë abstenim, prekvendimi miratohet. Vazhdojmë prekvendimin për miratim të dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë nr. 270 datë 30/7/2024 për emrim ministri. Zoti Petrit Mala emërohet ministri i Financave. Votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 77 pro, 2 abstenim, 14 kundër, prekvendimi miratohet. Vazhdojmë prekvendimin për miratim të dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë nr. 271 datë 30/7/2024 për emrim ministri. Zoti Piro Vengo emërohet ministri i Mbrojtjes. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 77 pro, 2 abstenim, 13 kundër, prekvendimi miratohet. Vazhdojmë prekvendimin për miratim të dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë nr. 272 datë 30/7/2024 për emrim ministri. Zoti Ervin Hoxha emërohet ministri i Brendshëm. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 76 vota pro, 2 abstenim, 11 kundër, miratohet. Vazhdojmë prekvendim për miratimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë nr. 273 datë 30/7/2024 për emrim ministri. Zoti Tavlan Balla emërohet ministri i Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 78 vota pro, asnjë kundër, 9 kundër, asnjë abstenim. Prekvendimi miratohet. Prekvendim për një ndryshim në vendimin numër 66/2021 për zgjedhjen e byros dhe përbërjen e sekretariateve të kuvendit të ndryshuar. Zoti Bledar Çuçi zgjidhet nën kryetari kuvendit të Shqipërisë duke zëvendësuar zonjën Ermonela Felaj. Kja kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 77 vota pro, 9 kundër, 1 abstenim, prekvendimi miratohet. Prekvendim për zgjidhjen e kryetarit kuvendit të Republikës së Shqipërisë.
mbështetur në nënin 75 të Kushtetutës së Republikës Shqipërisë dhe në nënin 6 të rregullores së Kuvendit, do të fillojnë procedurat për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Në bazë të nënin 6 të rregullores, kandidati për kryetar propozohet nga të paktën 15 deputet. Propozimi bëhet me shkrim, sipas pikës 2 të nënin 6 të rregullores, kryetari i Kuvendit zgjidhet pa debat dhe me votim të fshehtë. Sekretariati për procedurat, votime dhe etike të filloj nga procedurat.